Na këndon një refren Me pak. malësi e qamëri, i lirid në jemi një. Pa bashkim nuk ka fuqi, pa Kosovë nuk ka Shqipëri, me malësi e qamëri, i lirid ne jemi një. Ja ku po ta plotësova dhe dëshirën. Ja, Se kishe dëshirë që të këndoja live. Live, knaqësi. Pak a shumë kjo ishte. E falenderoj me gjithë shpirt, thash që më bëri pjesë, që u bëm pjesë, një koncert i parë ka qenë Teatrin e Operës. Të gjithë krimtaria pastaj bazë u bë nga kompozitori i madh, nga Edmond Zhulali, që ka vlerat e jashtëzakonshme, nga poeti Agim Doçi, nga i madhi i tekstit shqiptar Gjok Beci. Pra, shumë artistë u mlodhen me shumë shpirt për të dhënë mesazhin e tyre për periudhën që kaloi. Edhe kënga pa Kosovë nuk ka Shqipëri, pa Shqipëri nuk ka, u bë himn një farë forme, edhe u bë, themi, ajo arma e fortë e ushtrisë, sepse ja u ngriste edhe moralin ushtarëve tonë. Është e vërtet. Një këngë e shkëlqyeshme.